Do të lidhemi tani drejt për drejt, nderuar shikues, me ceremoninë e mirëseardhjes presidentit të Kroacisë Milanović, i shoqëruar nga delegacioni zyrtar dhe nga zonja parë e Kroacisë Sanja Musić Milanović. Ndjekim këtë ceremoni. Thank you.
Presidenti Bega e ka pritur kështu homologun kroat, ndoqëm ceremoninë e mirëseardhjes, do të shkëputemi dhe do të shkojmë në një hapësirë publicitare.